Pas dy javë pushimesh në Preval, ku presidenti Ilir Meta ka shijuar ngjitje në mal, si dhe zhytje në ujrat e ftohta të Jashtëzinës, kreu i shtetit është rikthyer në Shqipëri, ku tensionet politike vazhdojnë që të jenë të larta. Madje duket se edhe mesazhin më të fundit kreu i shtetit e ka dhënë pikërisht për Shkodrën. Në Facebook ai sugjeron për lexim librin e gazetarit Ilir Ekonomi, Esat Pashtoptani, Njeriu, Lufta, Pushteti. Një libër që duhet lexuar, për histori që nuk duhen harruar dhe marrëveshje që s'duhet të përsëriten. Ky është mesazhi që Meta duket se jep për aktualitetin politik të ditëve të sotme. Në fakt, edhe qëndrimi i Esat Pashtoptanit për dorëzimin e Shkodrës ka ndarë historianët në dy kampe. Vetë Ekonomi nënvizon se konteksti i zhvillimit të ngjarjeve nuk është ky sot dhe se Kalaja u dorëzua kur nuk kishte as ushqime, ndërsa mjaft historian shprehen se lufta shërbeu për të mbajtur qytetin brenda territorit shqiptar. Në të kundërt, historian të tjerë shprehen se ai firmosi marrëveshjen për dorëzimin e Shkodrës duke përfituar shuma monetare dhe për të fuqizuar politikisht, madje duke parë edhe si një veprim të rrezikshëm që mund të mbante qytetin jashtë territorit shqiptar.